10 më parë askush nuk fliste për Bregdetin e Tales në Lezhë. Zona frekuentohej vetëm në një pjesë të vogël nga vendasit, edhe pse një plazh me hapësira të mëdha publike dhe me një natyrë të mrekullueshme, por sot gjithçka ka ndryshuar. Bregdeti i Tales është plazhi më i afërt me Kosovën, ai ndodhet midis Lezhës dhe Kurbinit. Një tabelë në Superstradu thot mirësevini pushuesve që ndoshta drejtohen për në Shëngjin Avelipoj, e që ende nuk e dinë se çfarë humbasin në Tale. Para viteve 90, plazhi i Tales ishte një zonë ushtarake ku nuk lejohej të hynin qytetarët e zakonshëm. Kone e partisë ishte katastrofë, që këtu nuk lejohet të me hyrë, se ishte ajo zona ushtarake edhe ashtu. Vetëm në zonë hidrovorit të fjalë që leshin, me hyn, mulami, fjalë edhe ashtu. Mrapën me ikën e komunizmit, ka dalë këtu zhvilluar. Në mendimet tona ishte ngulitun si një ambient militar, ushtarak, një zonë ushtarake, tjera, cila nuk ofron asgjë pos bunkerëve. Aktualisht asgjë nuk ka të krahasuar si me 10 vjet më parë, ashtu dhe me kohën para viteve 90. Situata ka ndryshuar ndjeshëm. Numri pushuesve rritet çdo vit, pas Italia është një plazh familjar që ka vend për të gjithë. Italia ka ecë me ritme të jashtëzakonshme. Mund ta them me shifra eksakte, por për një gjë jam i rregullt. Më shumë se 100% çdo vit është rrit. Nëse në vitin 2006 ka pas 50 rob të netme, në vitin 2007 janë bën 100, por balas me shifra shumë të lehta, gjithmonë dyfishu. Nuk ka vend më të bukur, më janë një fjalë plazhistat janë shumë edukuar, me shumë të rregullt tash me fjalë, me kalimin e kohës edhe gjithë një më shumë e më bukur, më e zhvilluar. Po është qetësi, ka gjitha, s'mungon asgjë këtu. Por e 6 vjetëve ka qenë një fillim ma pak i frekuentuar, po ka pas pak frekentim. Po për herë në rritje është frekentimi këtu. Është një prej bregdeteve më atraktive, jo vetëm në Shqipëri, po në krejt Evropë. Emetja e vetme e saj është se nuk është industrializuar deri në ato përmasa cilat e kishin deformuar në ambient aq atraktiv dhe pushues për turistë e huaj. Natyrisht është mirë të bëhet një prezantim i vlerave të Tales në mënyrë që të johshin pushues nga Bashkimi Evropian dhe të vinë me kënaqësi për faktin se një numër shumë i madh i tyre nuk ka informacione se me të vërtetë Talja është kjo çka e shihni edhe ju dhe çka e shohin edhe tjetër dhe ofron shumë mundësi natyrore për një pushim të këndshëm. Talja më pëlqen se është vend i thjeshtë, çmimet janë pak a shumë të arsyeshme edhe uji është shumë i mirë. Por çfarë e bën të veçantë këtë zonë që thuajse dyfishon pushuesit vit pas viti? Natyra i ka dhënë bukurinë, por ajo që vjetre në Tale është se pushuesit ndihen në privatësi të plotë, ndërsa shijojnë qetësinë, rërën dhe detin. Musafirë që vinë nga Kosova janë shumë dhe njën vetën të jetë dhe të në ambjentet për afërta me shtëpitë e tyre. Nuk janë vetëm pushues nga Kosova. Unë kam pas rast të takoj edhe pushues nga Austria dhe bashkimi dhe një gjermanisht e këtu para disa kohë, dhe ai shpjegonte për mikpritjen e vërtet, për bujarinë e vërtet të këtij popullit Tales. Italia ka një gjë të jashtëzakonshme që nuk e gjendon në Shqipëri. Përqindja e jodit në Italia është 12%. Kundrejt 4% që mund ta ketë Shëngjini, 6% që e ka Velipoja. Po të masin, vinë laborantët ta masin, përqindja e jodit këtu është zëmëtare. Hoteleria mbetet një problem pasi nuk përmbush dot kërkesën e lartë për akomodim. Të pushosh në Tale tashmë duhet prenotosh pasi nuk mund t'ja lësh më rastësisë. Nëse nisesh për pushime duke menduar se do të gjesh vend, mund të kesh surpriza. Nuk ka asnjë problem që turistat mos të vinë këtu, përveç ndërtimit. Po të fillojë ndërtimi i hotelerive, i komplekseve të mëdha gjigande, kjo zonë më e mend ti e më i ri sa unë do ta shohësh që me të vërtetë ka për të bërë një zhvillim shumë cilësor, shumë mirë kapital ka për të vërshuar, nuk kanë nevojë shqiptarët që në për Turqi, në për gjëra, kanë mundësi brenda Shqipërisë. Bizneset kanë nisur të përshtaten me fluksin e pushuesve, duke përmbushur pjesën e tyre, që Talja të krijojë fizionominë e një plazhi që ja vlen të vizitohet. Baret, restorantet dhe shtëpitë akomoduese e kanë ndryshuar këtë zonë. Krijohen ambientet përshtatshme dhe për rinjt nëpërmes ofrimit të disa mundësive tjera, cilat natyrisht se rinia për kahmusha aty ne i kërkon. Mirë, po ajo çka është e përbashkët për gjithë është shkalla dhe niveli sigurisë është nivelin e duhur dhe ajo të bën për me një veten shumë të qetë dhe të lirë në ambientet e Tales. Në ndërtime në Ranë nuk ka, në 150 metra këtë Ranës nuk ka ndërtime, zona për të majtë jo 200.000 pushuesi mund të vinë për një ditë, 300.000, po me majt edhe 1 milion në këtë sipërfaqe. Pa llogaritë se kjo është një vijë bregdetare rreth 12 kilometra, që nga derdhja e Vajinit deri në derën e Lumit Mat,
që mund të shfrytëzohet plotësisht po të bëhen ndërtimet. Kuzhina në Tale ka pjatat e saj të veçanta. Prodhimet e detit janë të gjitha të freskëta që sillen nga peshkatarët e zonës. Pavarësisht cilësisë, çmimet janë të arsyeshme. Me cilësi në kuzhinë nuk ka kompromise. Po aq sa do dali atë çdo gatuar, domethënë. Gjëra të tjera të jashtme nuk futen, absolutisht. Faktikisht japim rëndësi edhe gatimit, por më shumë tek tradicionalja, nuk bëjmë ndërhyrje jo me erza, jo me gjëra, nga që produkti është i freskët, normalisht nuk don reklama as maskime, erza, budallë. Çmimi është shumë i arsyeshëm domethënë. Talja duhet vizituar qoftë edhe për të shuar kuriozitetin nga një plazh që dikur ishte i ndaluar. Edhe pse është një zonë bregdetare, vetëm 100 metra larg bregut ka burime ujore me ujë të pishëm. Ka dhe një resurs shumë mirë se ka ujin e pishëm që e merr me burim nëntoksor, që është plotësisht i pishëm edhe është ujë special. Administratori i njësisë së Shënkollit, ku bën pjesë dhe Talja, Albert Rusti, i jep një përkufizim shumë modest plazhit, edhe pse në fakt kjo zonë turistike ka nisur të frekuentohet masivisht nga pushuesit e kryeqytetit apo dhe nga ata të ardhur enkas nga Kosova. Plazhi i Taljes ka një fluks të madh pushuesish, fal shërbimeve që kryen në këtë zonë, akomodimi në llomat e pakta që ka kjo zonë janë shumë të mira, të lira, restorantet janë pothuajse me prodhime që vijnë nga deti, prodhime vendi pothuajse, çmimet janë të arsyeshme, pastërtia është deri diku, ne s'po themi 100% e mjaftueshme, po deri diku e pranueshme. Mirë se vini në Tale, në bregdetin që të josh sa më shumë ta njohësh.